mund të ishte duke jetuar në Kanada falë në shtetësisë që zotëron aty ku mesatarisht paguash 6.000 dolar në muaj, por Dario zgjodhi Shqipërinë, vendin me të ardhurat më të ulta për frymë në Europë. Unë mendoj, jam një ndër ata që besojnë tek Shqipëria, unë e shoh shumë si një minjerari, jo thjesht një minjer që po gërmon edhe do dalë diçka, po e shoh për diçka shumë më pozitive. Dhe vjen një ditë që mundi shpërblehet. Sot Dario është pjesë e lojrave virtuale, industrisë 300 miliardë euro. Një ndër gjërat që unë dua të bëj në Shqipëri, praktikisht është të njihem me të rinj që duan të punojnë në gaming sector. Do të thënë, ka shumë pak aktualisht. Ne kemi vuajtur për krijimin e kësaj loje, për faktin e vetëm sepse nuk ka, është shumë e thjeshtë, domethënë. Me gjithë largimet që nuk po kanë fund, në Shqipëri ka ende të rinje të reja që kanë ide të bukura. Shqipëria ka hyrë në atë botën e digitalizimit, duke qenë se ne kemi shumë të rinj këtu që japin shërbime IT-e, duke qenë se ne do ngrem dhe qendra teknologjike dhe për cybersecurity, dhe mendoj që mund të ofrojmë fare mirë dhe shërbim dhe kompanive në shtetet e huaja. Dario ishte me fat. Ideja e tij nuk u vysh ashtu siç ndodh me shumë të tjerë. Ai mundi të përfitonte nga skema e qeverisë për mbështetjen e startupeve. Një ndër arsyet pse ne kemi një ligj të dedikuar dhe fond të dedikuar është pikërisht sepse duam të nxisim të rinjt shqiptar që të konsiderojnë Shqipërinë si alternativë të qëndrueshme për të rritur dhe për të pasur të njëjtat mundësi që do të kishin brenda komunitetit të Bashkimit Evropian apo në Amerikë dhe në Kanada. Pra ju japim atyre mundësinë për të zgjedhur. Në një kohë që Shqipëria po renditet në krye të listës së shteteve me ritmet më të larta të shpopullimit, me pamjet e gomoneve që largohen drejt Anglisë, që të kthehet shpresa sa vendi nuk është zbrazur ende, qeveria duhet të marrë seriozisht veçanërisht të rinjt, thonë institucionet vendase ndërkombëtare, akademike mbi të gjitha aktorë nga tregu i punës.